Kryetari i Bashkisë Dritan Leli ka inspektuar sot ecurinë e punimeve për rikonstruksionin e shkollës 24 Maj. Në punën tonë të përditshme, e cila është e fokusuar drejt sezonit turistik që presim të jetë i suksesshëm në kushtet e ndryshuara tashmë pas pandemisë, nuk janë jashtë vëmendjes objektet që janë duke restauruar dhe punët e tjera publike që kryhen në territorin e Bashkisë së Vlorës ta Leli. Ndërsa inspektoi punimet në shkollën 24 Maj, Leli tha se tashmë kjo shkollë është e pajisur me shkallë sigurie si një rritje standardi të jetës së nxënësve dhe mësuesve të shkollës. Po kështu, fushat e ndryshme sportive që do të shërbejnë jo vetëm për nxënësit, por edhe për komunitetin në kuadër të shkollave komunitare, i japin kësaj shkolle një dimension tjetër, tha Leli. Sigurisht që punët tona të përditshme janë të drejtuara drejt përgatitjes së Vlorës për sezonin turistik që presim të jetë i suksesshëm, ajsa kushtet e COVID-19-s do të na lejojnë që ta kemi. Megjithatë, nuk janë kurrë dhe asnjëherë jashtë vëmendjes tonë objektet që janë duke u restauruar dhe punët e tjera publike që kryhen në territorin e Bashkisë Vlorës. Sot kemi ardhur bashkë me stafin për të inspektuar punimet në shkollën 24 Maj, e cila është një nga shkollat më të rëndësishme të qytetit në një pozicion tërësisht qendror dhe projekti po realizohet me standarde të larta. Jo pa qëllim, këtu pas nesh janë vendosura shkallët e sigurisë, të cilat janë të aplikuara në këtë shkollë si një rritje e standardit të sigurisë së jetës së nxënësve dhe të mësuesve të kësaj shkolle. Pikërisht këtu ku jemi të vendosur, në pjesën mbas oborit të shkollës, në pjesën e mbrapsme të tij janë të vendosura dy fushat të mëdha sportive, një fush futbolli, një fush tjetër multifunksionale, siç kemi rënë dakord me përfaqësuesit e firmës për ta realizuar që të jetë një fush voleybolli dhe fush tenisi e hapur për jo vetëm për fëmijët e kësaj shkolle, por me iniciativën e shkollës komunitare të ketë përdorim për të gjithë fëmijët në të gjithë territorin e zonës ku është vendosur shkolla 24 Maj. Siç evidentuam pak më parë, ka përfunduar instalimi i sistemit të hidrantëve për rrezikun e zjarrit, për furnizimin 24 orë të gjitha banjave në të gjithë territorin e shkollës dhe në oboret e saj, dhe njëkohësisht është përfunduar sistemi i ngrohjes për të garantuar kushte optimale të mësimdhënies gjatë sezonit të dimrit. Njëkohësisht do të punohet me gjelbërimin, kanë përfunduar fasadat, sistemimi i të gjithë hapësirave të tjera dhe njëkohësisht palestra e mbyllur e shkollës 24 Maj. Është një nga projektet e rëndësishme ku Bashkia Vlorës është kontributore me fondet e saj në 50% të këtij investimi kaq të rëndësishëm i cili është realizuar në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, fal mbështetjes dhe koordinimit të shkëlqyer të punëve që ne kemi pasur me këtë institucion dhe me qeverinë shqiptare. Prandaj un besoj që pas rikonstruksionit të kësaj shkolle e cila do të jetë gati thuajse e përfunduar në fund të qershorit, ne kemi lënë një dakordsi me përfaqësuesit e firmës që për pjesën e palestrës aty ku do të vendoset parketi i drurit të lëm edhe korikun dhe gushtin në mënyrë që të thahet betoni dhe të vendoset para fillimit të sezonit mësimor të vitit të ardhshëm, dhe un jam duke shpresuar fort që ky do të jetë një nga projektet e rikonstruksionit të shkollave model në të gjithë territorin e Bashkisë Vlorës dhe jo vetëm. Kështu që do mirpresim të gjithë së bashku kur të përfundoj projekti dhe besoj që fillimi i vitit të ri shkollor me shpresën që Covidi nuk do të jetë pengues për të rifilluar në normalitet aktivitetin mësimor në vitin e ardhshëm mësimor, ta fillojmë pikërisht këtu në rikonstruksionin model të shkollës 24 Maj në Vlorë. Pas rikonstruksionit të shkollës 24 Maj, i cili pritet të përfundojë në fund të qershorit, për pjesën e palestrës do duhen dhe korrik dhe gusht, ndërsa përpara nisjes së sezonit të shkollës pritet që çdo gjë të jetë gati për të mirëpritur nxënësit e shkollës.